Unë nuk futëm ka ta njerës, me gjithse me kam njofë mirë, kam shkru për kadarejën e tjere tjere, po ja njofë vepër, me ndoj shumë shumë mirë. Dhe njofë më shumë vepër se autorin, me gjithse unë kam, po them, kam pas takimet shpesha, nuk po them, si që thatë ju, miki afërt, nuk kam qenë, por jam takuar me 10 herë me Ismailin, në shpinë e vetë, në shpinë time, në Paris, në... Pra kam pas kontaktet vazhdueshme, por nuk mund them që jam mik i afërt. Unë mendoj që më shumë kam një veprën se sa vetë Ismailin, me gjithse kam takuar shumë herë. Por, debati, për mendimin tim, për autor të kësaj natyre dhe për vepra... Nuk i bëndëm, nuk i bëndëm. Absolutisht nuk i bëndëm dhe nuk duhet të mendojmë që me qënë se ka debat, kjo cënon veprën e vetë, sepse vepra qëndron pikrisht të fakti që një vepër në gjallë diskutim dhe një autor në gjallë debat, normalisht kjo të rgonë vlerën e vetë veprës. Pra, nuk mundet, sepse ne kemi një loj, ne kemi një, po themi, si popull, mendoj unë, tendencë mitizimi. Me që se ka veprën e mirë dhe autori duhet jetë shenjtor. Autori nuk është shenjtor, është njëri, si gjithë tjerë. Nuk e dim se si është sill Shakespeare, apo si është sill Goethe, apo si ka qenë marrëdhënia personale. Picasso thonë ka qenë një njëri i mërshëm, i dhëtarshëm, si njëri. Në marrëdhënia me njërzit, me familjen e vetë, me etirë etirë. Por Picasso është Picasso, kur shkojmë muzeën, nuk në shkojmë me një si është sill me komshiun. Qëfar ka bërë ai në raport me Frankon, apo me X-in, apo me Y-in, etirë etirë. Pra, në këtë kuptim unë them që... Pra, ju e ndani anën njërzore nga... Jo, nuk e ndaj, edhe si njëri unë e kam respektu dhe kam vërsu shumë, me thënë drejtën. Me gjithë se ishte natyre vështirë, por pikrisht se ishte i tilë, mund pëlqente shumë. Se i quani natyre vështirë? Po, sepse ishte biseda, për shemull, nuk nga her ishte, po themi, cinik, nga her ishte ironik, nga her ishte... Normalisht, si gjithë... Si që janë shkrimtarët e mështë. Dhe a ishte... Ismaili ka qenë i vedishëm... Për madhështin e ti? Po, absolutisht. Ka qenë një njëri, si ndoshta edhe Lazgusht Paradeci. Unë mendoj që asni autor tjetër në kulturën Shqipe, më shumë se Ismaili dhe Lazgushi, nuk kanë qenë të vedishëm për, po themi, për masat e vetë vetës. Kështu që këtë e reflekton të ajë mërdhëm e tjerë. Normalisht, për shumë, gjithë dinit se si atë frekuentonin njërës pa fundë. Kishte kontakte, sepse kanë mendu për herë si t'izoluar e tjere tjere. Ismaili takonte edhe në Paris, përshon që mbajmen, këdo jo, po unë mendoj që... Nuk ishte e vështirë të takoj. Nuk ishte e vështirë të takoj Ismailin, ma dje nuk ishte fare e vështirë të bisedoje me të, dhe ishte bashkëbisedus super inteligent, një nga njërzit më inteligent që kam njohë njët. Shumë interesantë. Në fazën e fundit, pasaj, unë e kam taku pak, sepse ishe Covidi, ishin këto, etjere, etjere, pak a shumë, ishte mbyllë pak në vetë vete, kjo ishte pasaj, është histori tjetër, por në fazën që e kam njohur, e ka qenë një nga njerëzit, po themi, më interesant për të takuar, për e ashto faktit që ti po takoj një shkrimtarët malë, po edhe si bashkëbisedus, ka qenë një bashkëbisedus shumë i kënçëm. Shumë i kënçëm. Zoti Balliu, me qënë se e përmëndja, ikjen e ti drejtë Francës, kërkesën për azil politik, si e goditi Ismail Kadare? Kam parasysh këtu edhe një reagim sot të ishkre ministrit Berisha, që fliste për të si një mbështetës i lëvizje studentore, djetorit, i ardhjes demokracis, i e goditi a i sistemin komunist. Në përmjet vepës së tisë, edhe këtu flitet, pra ka shumë reagime për të, ka ndarje që ndrimesh. Gjerat për ata që i duan të mirën këti vëndi, dhe për ata që nuk janë të përbërë nga fuqia të sidi, janë të qarta. Ismaili ishte dritarja e vetme e hapur drejt përëndimit, dhe kur antenat e televizoreve hiqeshin me policë dhe me gardë. Dhe vetëm një takim me të vlente sa 700 antenat televizori për të kuptuar se qëfar krimi përbëhej në Shqipëri dhe qëfar kishte matan këti kufirit të mbyllur.
Në këtë kuptim, ai e kishte realizuar arretisjen nga diktatura, me veprën e vet dhe me jetën e vet. Dhe në fund, kur ai e kuptoi që dimensioni që ai kishte marrë dhe shpresa me të cilën atë e shihte inteligjenca dhe adhuronte, do t'i jepte goditje serioze palcës të diktaturës që ishte izolimi dhe ku arratisja fillonte nga 13 vjetë dhe vazhdonte deri në pushkatim, dhe ai e kuptoi që kjo ishte fusha ku ai mund ta godiste më egër diktaturën dhe vendosi që të ikte në Francë. Dhe ka qenë rëndësishme ishte ky akt, sa unë po ju them që i ketë botuara në gazetën 55 me emra, me numër dosjesh të arkivit Ministrisë Brendshme, ata djemë dhe vajza të reja, që tentuan të arratiseshin kur Ramiz Alia e kishte hequr nenin e arratises e kishte kthyer në shkelje panikshme të kufirit dhe vazhdonte t'i vriste këta njerëz. Pra, kaq të papajtueshëm ishin ata, si diktaturë, si psikologji, si vendimmarrje kriminale që kishin bërë, sa që pikërisht këtu dallohet forca e goditjes që i dha ai sistemit me ikjen, sepse aty u paralajmërua fundi Çaushesk i diktaturës. Ai është paralajmërimi, telegrami i parë që i shkon udhëheqjes politike të kohës për fundin Çaushesk, për fatin çausheskiane që po vinë. Në këtë kuptim, ai pastaj që atje filloi të japi një mbështetje dhe një si të thuash, një frymëzim të ri atyre që ka këtu po ndodhin. Dhe është padyshim për krahasi studentëve, është padyshim njeriu nga të parët që takua me Sali Berishën edhe me figurat qendrore të asaj, dhe që ruajti një mbështetje pa kthim për forcat demokratike. Dhe në këtë kuptim ai edhe libri nga dhjetori në dhjetor, edhe prononcimet të tjera të tij, qendrime të mëdha të tij në prag të ndryshimeve të mëdha, si që ishte futja në NATO, që aje ka përjetuar me një nga gëzimet më të mëdha që ka pasur, apo pastaj heqjen e vizave që lidhesh drejt për drejti me arratisjen e ti, dhe tashmë populli që aje kishtë dëshëruar të jep të lirin e mori këtë lirin. Edhe këto kanë qenë aktet të mëdha të asaj shoqërie, të cilat ishin një vazhdim i kulturimit dhe edukimit që rezatonte vepra e Kadares. Dhe si ndikoi Franca në karrierën e tij? Fakti që iku atje. Po, Franca është adhëru i kulturës. Franca është dha sinjale të mëdha si kulturë për ta mbështetur Kadaren. Çfarë mbështetje i ofroi? Po, ajo mbështetjen e para se ai jetoi atje dhe atje ai u bën antar i akademisë në vend të një nga filozofët më të mëdhenj të botës, dhe në atë ceremoni ku unë kam pasur rastin të marrë pjesë, ishte një ceremoni që aty e ndjeje dhe kuptoje që ç'ishte ky njeri dhe ç'kishte bërë ky për Shqipërinë e drobitur, e në përkëmbur nga Serbia, e shkatruar nga agenturat slavo, po themi kriminale, anti-shqiptare, aty e shifje. Kur ngrihesh ai flamur atje, kur personalitetet atje, kur ajo pjesëmarrje e njerëzve që ishin aty, baza e nga njerëzit më të shquar të botës dhe të kulturës botërore dhe asaj franceze. Në të kuptim, edhe ai bëri një shërbim shumë të madh. Ai emancipoi në disa drejtime inteligjencën franceze, sidomos për çështjen e Kosovës. Ja, do ndalemi aty në pjesë të dytë, do t'ju pyes. Po, zoti Marko. Për këtë raportin për Francën. Për Francën, po. Dhe sa ndryshoi vepra e Kadares, cilësisht? Çfarë dha Franca? E para, Ismail Kadare, praktikisht si autor botëror, është bërë për mes Francës. Pra për mes frëngjishtës dhe... Jusuf Vrioni ishte për këtë. Jusuf Vrioni, por shpia botuse Albin Michel e ka për këtë për herë të parë. Pastaj e mori Fajari, po përmes Francës ai praktikisht u bë një nga autorët e rëndësishëm të kulturës evropiane dhe botërore. Pra kjo është gjë. Dhe ai shkonte kur shkoi në 90-ën në Francë, Ismail Kadare ka qenë një nga autorët, flas
të letërsisë bashkohore, një nga autorët më të rëndësishëm që vinin nga bota lindjes. Mendoj Kundera, ka pas një status, ndoshta Danilo Kishi pa e vdiq shpejt dhe nuk arriti që të, po themi, të bësha që i njohur në kulturën evropiane sa, po flas nga shqiptarët e vendeve ish-komuniste. Ish-komuniste, pra Milan Kundera një... Milan Kundera, Ismaili, po Ismaili ka qenë vërtet një nga autorët shumë të rëndësishëm të u bë një autor gati-gati i kulturës franceze. Dhe në momentin që shkoj në 90 në Francë, a ishte praktikisht një mit letrar në Francë. Një mit letrar? Absolutisht, ka qenë mit letrar. Dhe sa ndryshoj cilësisht vepra e ti, pas i shkoj në Francë? Unë me ndoj, unë për herë kam pas atë idejen... Se ka nga ata kritik që para viteve 90 vepra ishte më e mirë se sa pas i shkoj në Francë? Me ndoj që janë nostalgjik në kuptimin e leximeve, dhe sepse çdo kontakt me letërsinë, për ne brezin tim, po edhe për brezin pak më të vonë, më të hershëm, letërsia ka qenë, po themi, i vetëm, ka qenë edhe arktim, edhe edukim, edhe ka qenë gjithçka letërsia, sepse jeta ishte shumë e kufizuar, pra nuk është i njëjti raport me letërsinë siç është sot. Dhe mendoj që nostalgjinë e tyre për marrëdhënien me veprën e Kadarese shprehen si, por unë mendoj që normalisht ka pas disa prej veprave më të mira të Ismail Kadarese janë botuar mbas 90-s. Pas 90-s. Do thoja çështet marrëzisë për shembull, është mendoj është një nga veprat më të mira të Ismail Kadarese. Kukulla për shembull. Ka një tekst kukulla për nënën e vet, që mendoj që është një nga gjërat më të mira që është shkru, pra në kuptimin e narrativës. Ka shkru gjëra jashtëzakonisht mira, normalisht një autor me vepër kaq të madhe, sepse ai ka mbi 80 libra, që është një produkt jashtëzakonisht, mund të ke, ka dhe oscilacione, pra nga një vepër shumë mirë në një vepër pak më të, por në mbas 90-s u mendoj që ai ka shkruar vepra shumë të rëndësishme që në momentin që do analizohet vepra e tij në total, pra duke parë tashmë në retrospektiv, u mendoj që balanca mes veprave të mira të botuara para 90-s dhe mbas 90-s nuk ndryshon shumë. Jo, është një ekuilibër, mendoj. Një ekuilibër. Por keni parasysh kultura e lexuesit shqiptar, edhe kjo është. Sepse sistemi komunist ndërtoi jo vetëm po themi atë sistem, po themi enciklopedinë e lexuesit, atë që ku përfshihen sistemi bindjeve i vlerave të tjerë të tjerë. Por edukoi dhe shijet. Dhe lexuesi shqiptar e ka pak të vështirë për shkak të edukimit, një lloj edukimi estetik, po themi, me një lloj kulture, produktesh letrare propagandistike, të vlerësoj veprat e mirëfillta letrare, qoftë edhe kulturës botërore. Dhe kjo reflektohet edhe në leximet. Pjesa më e madhe vazhdojnë të lexojnë, kanë shijet e viteve fundit të shekullit 19, fillimeve të shekullit 20 në letërsi. Autorët që janë botuar në atë periudhë lexojnë më shumë se autorët modern. Madje konsiderojnë autor modern Kafkën. Kafka është më autor, është klasik. Konsiderojnë autor modern Jean-Paul Sartre, konsiderojnë autor modern, pra kultura, kultura e leximit dhe shijet e lexuesit janë jashtëzakonisht retrograde. Dhe ndoshta kjo ndikon atë një lloj opinioni popullor që ka gjitha gjërat e mira i ka bërë para vitit 90 dhe jo pas 90. Duhet të them edhe këtë që vepra e Kadares edhe luajti një rol të madh në kulturimin e lexuesit dhe të futjes të një shije të standardit të tij. Dhe ai ngriti jo vetëm shijen e lexuesit dhe qëndrimin, dhe sigurisht në veprën e tij nuk mund të ngjitet çdo qytetar që voton. Sigurisht. Duhet të kemi të qarta këto se nuk jemi në kohët e marksizmit që ta pëlqejnë klasa punëtore edhe thotë ai montatori që ky shkrimtar e ka gabim të. To janë
ai përkundrazi e ngriti. Edhe kjo ishte një nga aktet kundër sistemit që kërkonte të bënte atë rrafshim që tha Marku, do që sigurisht i masën e realizonte. Kjo ishte e para. Po edhe më e rëndësishme kush ishte. Pikërisht, cilësia e veprës së tij ndikoi te vetë shkrimtarët e kohës. Një nga shembujt më të mëdhenj është Vath Koreshi. Pas në pusit pallatit të ëndrave, koka e preve, Ali Pashës, e tjerë, kemi Haxhiun e Frakullës për Vath Koreshit, që është një vepër shumë serioze.